Një ditë pasi kryeministri Berisha kërkoi hetim ndërkombëtar mbi akuzat e opozitës për abuzime me fondet publike duke favorizuar biznesmenin Damir Fazliç, kryetari i grupit parlamentar demokrat Astrid Patozi sqaron anën politike dhe atë teknike të kësaj nisme të kryeministrit. Politikisht ne sfidojmë të gjithë pretendimet absurde të minorancës gjatë tyre ditëve dhe për këtë kërkojmë ekspertizë ndërkombëtare në mënyrë që rezultati tjetë sa më transparent. Nga ana teknike, grupi i ekspertëve ndërkombëtar, i hetuzve ndërkombëtar, do t'i bashkangjitet hetuzve shqiptar dhe të punojmë bashkarisht për të arritur në një rezultat. Si pas Patozit, opozita me reagimin e shfaqur ndaj nismës së kryeministrit, kërkon se i druhet hetimi ndërkombëtar, pasi është koshiente për rezultatet e këtij hetimi. Dhe një nga arsyet është fakti që përfshirja e një ekspert amerikan në ekspertizën e vrasjes së biznesmenit Trebicka dhe përfundimet profesionale dhe të shpejta që ajo solli, me sa duket i kujtojnë Edi Ramës që njëta gjë do të ndodhi edhe për çështjen që ai pretendon se është një aferë korruptive, çështjen Fazliç. Duke reaguar ndaj deklaratës së kryeministrit, lideri i opozitës deklaroi një ditë më parë se hetimi ndërkombëtar është një manovër e Berishës për të penguar hetimin kushtetues për çështjen Fazliç, që është e drejta ligjore e prokurorisë shqiptare. I themi zotit Patozi të ruaj një fjerë respekti për 26 viktimat e pafajshme të zonës së tij elektorale dhe zërin ta ngrer jo për të mbuluar këtë njollë të turpshme të zonës së tij me insinuata të paqëna ndaj kryetarit të opozitës, por zërin ta ngrej ndaj padronit të tij, i cili duhet të lejoj drejtsin, prokurorin të hetoj lirisht, të dal e drejta e fijeve që lidhin, gërdecin, trafiku në armëve, këtë sekser serb dhe vetë kryeministrin.